që ka po informum ku janë profesionet, ku o potenciali punës. Më përmë duke që është temë për debatë, sepse uh, orientimi i trive në profesione dhe numri shumë i madhe atyre që shkojnë fakultetë, si që duke uh, ka uh, bërë një diskrepancë. Sa që ndronë kjo apo si ta zgjidhim të? Uh, sigurisht që ka shumë faktorë që ka ndikuar dhe ndikojnë edhe sëtë në këtë drejtim dhe ne absolutisht nuk kemi arritur të absorbojmë kërkesat e tregut e punës me programet dhe cilësin e programeve qoftë të studimeve, qoftë të shkollave profesionale, a konform kërkesave të tregut të punës. Dhe kjo është në, ka orë në shpreje, pa dyshim në dy dekadat e fundit. Shikoni një sëtë për shembl me që u morë si a, justifikim këj fakt a, të shikojmë, A shkollat e mesme profesionale sëtë në Kosovë, ku shkon me baru shkollën e mesme profesionale, me automatizëm konsiderohen si në me sukses me të ullët apo me të dëbët. Dhe kjo logik dhe kjo koncept duhet të ndryshoj sa ma parë nëse duham vërtet që tregut punës t'i ofrojmë kuadro profesionale të pregaditur. Në nivellet më të lartë atë studimeve, universitare, pas univerzitare e kështu më radhë, duhet shkojnë vetëm ata që duan të merën vërtet me shkendës. Dhe jo gjithë do Uh, që dëshirën të kap, apo të ketë një vend punët, do e mos duhet shkoj në universitet, apo studimet universitare ishtë të më radhë. <coughs> qëfar nuk kemi bërë, apo qëfar nuk kemi bërë më mirë të si duhet të dy dekada, ka, dhe ka shumë uh, uh, qëka të diskutojmë, në qëse në dalëm në rafshin e arsimit, shiko ajo që mës shumë uh, është një faktor shtytës që uh, i bën të rritë të mendojnë që të lëshojnë vendin, apo të migrojnë. Uh, nëse referohemi fushës e arsimit, pra shikoni për shembol se sa so tri sot kanë devijuar, devijuar profesionin e tyre, janë apo shkulluar janë shkulluar janë diska tjetët tjetë për arsye se nuk kanë arritur të registrohen e studimet, ku ata kanë dashur të registrohen. Pra që është shë një uh, handicap shumë i malë. Pastaj është trojët pytja që farë arsimi kemi ofruar ne gjatë dy dekodave, që cilësie kemi ofruar ne për gjatë dy dekodave. Dhe këtu ka shumë, shumë për të diskutuar. Dhe kjo është shëndruat në një faktor shtëtës që i bënd të rritë të mendojnë të larguan nga Kosova. Pastaj, elementi tjetër, pa meritokracia që është prezente, po thua se në gjdo sektor. Klikoni, okay. në njërë në onë kishim të punësuar nga 3-4 vende punë, në edhe më shumë, nëse i referohemi raportit të progresit të bashkimit e Evropian për vitin 2011 nëse nuk gabohem, të të ka zyrtarët e lartë që kanë nga 2-9 vende pune. Dërsa në anën tjetër, kemi shkalla papunësis, kishim shkallën e papunësis rrëtë të 20-ave, pra 20%. Ashtë që ka të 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 kjo? Do të të në një, një rënon veprot kundër letë shumë pa meritokraci, në anën tjetër shtypim një uh, pjesë të konsideruar të shoqërisë, apo nuk lejojmë që ata të vinë shprej në tregun e punës në profesionin apo zanotin që ata kanë. Dhe kjo është po ashtu një faktor shtëtës, shkolla lartë e varfrisë, politika sociale. Unë e kam përmendur dhe kam dërlidhur shpesherë dhe me temat e tjera. Ju kujtojtë në temën e divorcit, kur kemi qenë të për divorcit, kemi diskutu shumë. Shikoni sët, në Kosovë, në rrasë ndohë një fatkeci në familje. Unë bjetën një, a, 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 si me thonë, krye familjari i, i shtëpisë. Pra nuk duhet të qojmë vetëm atë që humbi jetën, po duhet të qojmë gjithëta që kanë betur në mbrapa. Se s'ka politika socialet e cilat e sigurojnë familjen me pas taj. Dhe që kanë ndodhë? Ndodhë totalisht që kjo familje bëhet familje e mvarur, skamnore, mnore, familje që duhet të jashtri dorën shdo njerit. Ata femi duhet të bëhen nevojtar dhe duhet shikojnë kush do t'ju ndihmoj për t'u arsimuar, edukuar, okay. arsimuar e kështu më radhë. Pas taj, më leje dhe pak lutëm. Shqikoni, sistemin e shëndetsor. Për shemblë, jo, malarës i këtu dy dit, mora disa informacione që ka raste drenë dy vite duhet me prit për me ndru një stand në QKUK. Sa është e vërtet doktori mundet më nëndimu? Shqikoni, ku pret standa me, me, me ndru dy vite? Kjo është vërtet absurde. Dhe, natyresh që në qëse prindri tanë, gjyshri tanë, kanë nduruar dhe kanë qëndruar gjatë dhe kanë qenë gusht lidhur me vendin dhe kanë nduruar qëfar dhe sfide që ju ka ardha uh, apo ndodhë për para. Trinjet nuk e kanë matë logjik dhe atë mendim. Trinjet edhe për një shqecim më të vogël shikojnë për gjetur rrug dhe alternativa më të mira. Pastaj, e kemi rastin e sistemi të drejtsis. Sa so, merë një landë më zgjillë, 2 vite, 3 vite, 4 vite, e që është akoma më ketë se kaxë, që në rastet të caktuara dhe përshkruhen lëndët. Pra ndaj, tritë sëtë nuk kanë ko për të pritur, sëtë tritë kërkuen në vazhdimësi kushte më të mira për jetë dhe këte mund të kërkuen apo e kërkuen në vendet tjera Ande të zhvilluara. Andrejant, marrim opinionet pikri